Mirëmbrëma miq. Mirëmbrëma të ndëlavi. Ja kur i takoj sërish në mbrëmjen e ditës së martë sot 12 aprill 2022 dhe si gjithmonë të ndajmë diçka që kanë ngjarë dje apo sot në mënyrën tonë. Kur kuptohet që ditë më të bukura na presin. A. Jo vetëm ne, por Gjermaninë, Europën mbar njerëzimin. Mbar. Se këmbaje mbar shkeli në Gjermani. Gjermani ishin lutur dhe në 5-6, rofsh o zot që anë a dërgove, ha? Po kështë ishë dhe vakino një në Gjermani. Vizita e kryeministrit Edi Rama në Gjermani ka bërë buj. Ka bërë buj jo vetëm atje, por ndikoj edhe në përqindin e votimeve në Francë, ku Macron, po mos kështë ndikuar vizita e Edi Ramës në Gjermani, ndoshta mund të kishte dalë barazim me atë Le Penin, po? Por pati një shkëputje rreth 5% që ai atribuon pikërisht vizitës deklaratave të po, Edi Ramës, miki i ngushtë i francezëve. Si dhe s'kishte sa të thoshte tjetër kancelari gjerman përveç se Gjermania angazhohet për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Jo, po theksoj me këmbgulje këtë radhë. Me këmbgulje, dakor. Se kishte me këmb. Ai kishte pa këmb radhën e parë. Dëgjoni dashuni që të flasim step by step si thot drejtori i Fekofit. Është një nga detyrat më të rëndësishme që ka Evropa para vetes, pikërisht që të mundsojë këtë integrim. Për Gjermaninë, Ballkani Perëndimor ka rëndësi strategjike, si pjesë e Evropës dhe pjesë e familjes evropiane. Me këtë dije, Gjermania angazhohet me këmbgulje për fillimin sa më shpejtë të mundur të negociatave të antarësimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Kjo është në interesin tonë të përbashkët dhe kjo ka rëndësi vendimtare për stabilitetin në rajon dhe në këtë kuadër dhe për gjithë Evropën. Unë angazhohem personalisht me qeverinë time, Republika Federale Gjermanisë do të mbetet një partner i ngushtë dhe i besueshëm i Shqipërisë në rrugën për në Bashkimin Evropian. Ja ka bërë bytha papa Gjermanisë. Po jo, se thoshin jo, po në kohën e Merkelit. Po jo, normal, shumë mirë. Na priti shumë. Merkel ishte asnjëherë me këmbgulje. Jo, jo pa me këmbgulje, po ka frikë Gjermania. Ka frikë, domethënë, po të doj Edi Rama bëhet me Rusin. Sa lakë shikojnë ata ma grëmbo ti. Jo, sinqerisht ma habit. Iq mos habit. Jo, po edhe do habitem. Edhe e quajti faktori rëndësishëm. Se pak të duket. Shqipëria e barabart me ne. Ne me Gjermanët njësoje. Nuk do në të thoshe strategjik, se kalëmë, pa partner kryesor, do me dhe. Ore, dëgjoj e ti, që më tregon mu ati, dëgjoj e më. Njësoj si ne. Shqipëria dënon luftën agresive të Rusisë kundër Ukrainës. Njësoj si ne, Shqipëria dhe partnerët në Bashkimin Evropian, Shqipëria dënon në mënyrë të qartë dhe të dallueshme krimet e kryera nga Rusia ndaj popullatës civile dhe zbaton sanksionet kundër Rusisë. Së bashku ne i kërkojmë presidentit Putin tani të bjerë dakord për një armpushim të mundësoj furnizimin humanitar dhe të zhvillojë negociata të vërteta paqeje. Mondi ma mbajnë çika ty, ma mbaj aty. Çfarë mbajmë? Çfarë do? Oti Olaf, apo ti themë zoti Olaf. Respektohet është. Zoti Olaf, unë që po të flasë jam qënë në Uruzit. Po, agroni. Më si thua që jemi mua. Nuk të themë që jam e Gjefrin këtu, sepse kuptohet. Thotë për saj ka jura Amerikanë. Tani, dy fjalë po të themë unë. Është mirë që të korrigjoni gjithçka që keni bërë deri tani, sepse unë e kuptoj edhe këto mesaj, që është një mesaj inferioriteti, faktikisht, karshia ti gjigandi që ka aty në krah, se edhe Gjermania dhe juve personisht e këtë kuptuar që Evropa nuk mund t'i bëj balë Rusit pa Edi Ramën. E tha, u dorëzua, po e tha. E tha. Edhe, po të them tani që i aty në... Këta e në live tani, e? Po, direkt. Tani që i e në konferencë për shqipit, dëgjoj mirë që atë thot aji, vëri këtu, datë në vesh, që të mos keshë edhe, po të bëj dhe një propozim. Drejtori im këtu, Jeffrey, Flokët, më t'i thëmë për Flokët, ka bjedh Flokët, është një klinikë të ku ka e Gjefri, palek. Palek vetëm do thua është rehe. Tre mojtë e parë do keshë në qikë. Do plasë është vetëm këshusë. Shpizja unë e pejkomë. Në budalaj, pasaj fillon vim... Bilbilas të mirë pasaj. E, pas je mërtheo. Qaj mërtheo, ma i kjoja. Jo e mërtheo, ma i e shikon në kështu. Shikohet tani, a i që vjen iftuar, shikohet kështu. A i që e vërë, mendosëm 2-3 stola, bolë këti ishe baras me Edi Rama, pësar, i e. Bilas që të abim, tamam, tamam. Bravo, edhe t'ja të... E do,
ftoje të vinë në Tiranë, më i thash edhe. Ftoje të vinë në Tiranë për vizitë, ftoje. Edhe njëherë shumë faleminderit zoti kancelar për mikpritjen tuaj të posaçme dhe shpresoj që të kem përsëri fat sepse kur në konferencën e parë të shtypit bëra një ftesë që para arsia juaj të vinte në Shqipëri të vizitonte rajonin u duk si diçka që ishte thjesht një kortezi që do harroj, pasi kur më parë një kancelar gjerman nuk ishte vizituar Shqipërinë për arsye vizite bilaterale, kështu që unë për i bëj ftesën edhe publikisht që do të ishim shumë të nderuar që juve të vizitonit Shqipërinë dhe të vizitonit rajonin, sepse rajoni ka shumë nevojë për Gjermaninë, por dhe Gjermania ka shumë nevojë për rajonin, rajoni ka shumë nevojë për Bashkimin Evropian, por Bashkimi Evropian ka shumë nevojë për rajonin. Po, sa bukur ja ka thënë. Mos hajde tani po desh. Kush, jo, nuk është problemi aty. Problemi gjithë është që ja erdhi këtu ky Olafi. Ç'a do haj? Neve pilaf, fasule, po jo, asaj byre. Ka kripë zemër. Pilaf me ato jeta, cingari dhe ashtu. Jo, buka kripë zemër apo nuk ka nevojë ai për Po jo, varet gjithmonë se çfarë ha udhëksi. Se do kopjoja ju çfarë ha udhëksi. Si do të kopjoj? Do kopjoj se s'bën më. Po të jetë në lloj diete që janë. E kopjoj gjithë kongresin. Kongresin e pesës më e pesha u thapa. Kur vajti atje jashtë ishte bërë si panaj të kajtë. Si mori provoj nga. Unë tha se kam problem. Ha me të jojtja po jo? Jo, jo, jo. Ky ha qamet u lindë. U lirje është begati. Ashtë Gjefri, po. Kam grënë njëherë 15 kokra, Pastaj është me ditë. Po i kaps. Ka shu ndyrë, o vërë, të thëmë, i ndorë nga ndyrë. O, Gjefri, problem, një dhe që o duat të shpëtoj aji. Të gënjen ajo, aparenca u lirit, që është vaje dhe mund të po jo, është e kundër. Të gënjen, të apërë. Pa i e shoqëro ka me kosë. A, shu po, është në kombinim, pasaj që pes me ditë. Prandaj, i vajti në Berat, kjo ka fiksim Beratin. U linde Beratin. Se të shë Udhi Berat. Ne nga Gjirokastra i themi Udhi Berat. Udhi Berat. Udhi Berat. E, dhe jojnë qikë qa fari. Urdra. Kongresi, në tonë përja? Ju e që ajo Panairi. E. Kështë të bajë, shumë. Për dhe marë. Falë në të tuaj e marua me projektin që kështë ministrë, në të tibim e... Falë në të tuaj. Në tonë përja? Në të tibim e... Patatina. Ku? E pinë që më bërte të muë. Shumë respekt. Dhe këtë kjetë. Po, unë dhe bërë, e edhe të peqit. Dhe mund të jetoj, mund të jetoj, pa asi problem, me udi, edhe me kosë. Nuk e kam, po mund të jetoj, mund të jetoj, po mjë edhe pak bu, po, pak bu, pa dhe bu. Që t'a bëjmë t'a mamë në edhe që t'a bëjmë t'a mamë në vëvinë në mëra për të parë. Ti hëngë i drekën tani, duke shkuar andeshtë, ja? Po u linë e të të reklamë. Pra, reklamë, paguan, mos paguaj drekën. A, e në një falja, su linë. Si do që tjetë Gjefri u dhe i sështë. Mondi, shko, do ma qërosh këtë mondi? Jo, nuk e qëroj mondin, se mua ti mu ulluret kur e pi kafe në njerë që e rufis. Pa, kanë vën mondi, mërë kanë vën me gazetarë. Mondi ka thënë atë nandi të vendosë atë rufitjen. Po, mondi. E bjej unë që si shte rufitja jo. Po, pra. Pare mondi, si më të kafe fisi ashtu u dhe i si atër. Hele maja lëndes. Lëndes. Jo, pa është dhe për këta. Ja, të temë unë publicitet. Por se kam arruar të... Po. Ma kënaqi shpyrtin... Shpyrtin? Shpyrtin. Kur foli kjo Spiropali... E, qarë thakë? Se, ke parasysh tani si ato shkallët. Zeus, Skënderbe, Zoti i Shqiptarëve në tokë... A ma e ka gjitha shto... E tash më s'kanë zhjerë në një tjetër? Kri protestu si... Se kë... E, kë... Doli atje, Gjabriave... Dolën... Do bëng të në gratë atyllë... Po. Ishin nga e majta ma... Me propozimet e këti janë, dhe gjitha. Qartë? Kë godet në anë e vetë.
Ne jemi opozita gjithmonë e paknaqur ndaj vetvetes me një krye protestues për kryeministër Edi Ramën. Jemi në gar me kohën sepse çdo ditë sillemi sikur të jetë dita e parë në detyrë dhe veprojmë sikur të jetë dita e fundit e mandatit sepse gara jonë është me kohën. Ne matemi jo me atë që kemi bër, po me atë që ndrrojmë të bëjmë për njerëzit dhe për fëmijët tan. Dim çfarë kemi pasur në atë zyrë dhe nuk i duhet më qytetarëve duke parë kundërshtarët tan që sherrosen me njëri tjetrin me gishtan vesh, ne jemi të vëmendshëm të dëgjojmë edhe rregtimin më të dobët të pulsit të qytetarit shqiptar. Ne jemi partia e ndryshimit, ne kemi ndryshuar Shqipërinë dhe do të bëjmë atë që është më e vështirë, do të ndryshojmë edhe veten, do të vazhdojmë të rilindim, do të vazhdojmë të rishpikim veten me ide, me vizion për të nesërmen, për një Shqipëri më të mirë. Ne mund të pohojmë shqip krenarisht dhe me zot lart. Sot është më mirë se dje dhe nesër do të jetë më mirë se sot. Dhe është krenari për çdo socialist të ndershëm që nesër do të thotë edhe unë isha aty me Edi Ramën dhe me Partinë Socialiste. Edhe unë i shërbeva vendit tim. Faleminderit shumë. Po të propozitën shurosen. Gjefri, njëri tjetër. Po jo, vetëm ajo po. E ke parasysh atë tregimin atëre? Me fjalë që atë nat dhe qëndë leni ndryshe. Ndryshimi. E. Mamaja në dha në i cobuk dhe në detyroj të flinim shpejt. Dë gjofa që të lehurat e qëndë dhe u shpeshtuan. U bëra kureshtar. Baba i trashi zërin dhe, bedhe nësit, flinë gjumë. Yrija. Tërko u dë gjuan hapat. Nga vrima e Chelsea pashtë 3-4 partizan që i në bënda. Po njeri më bëri shumë për shtypje. Ishte i gjatë, i bukur dhe me i palto deri në fund të këmbëve. Në kohën që ata ishin ulur në oda, mamaja u nxori nga një gotë me qumësht. Dhe në kohë nga kisha mbështetur të dera, unë pa dashje shtyta dhe u rrëzova në mes të odas. Më pa partizani i bukur, më mori pranë vetes dhe më dha qumështin e ti. A nuk ja derdhe. Më dha qumështin e ti, këta pia. U slirua Shqipëria. Marshuam rrugëve të Tiranës, parakaluan partizanët, fitimtarët, parakaluam edhe ne, fëmijët e Shqipërisë, për para tribunës, për para udhëheqësit, në kohën që u afrova pranë tribunës, ktheva kokën dhe shtanga. Atje, në mes të tribunës, partizani me palton e bukur, ishte vetë komandanti legendar Enver Hoxha. Unë kisha takuar shokun Enver. E po, po të të këtë ven, ajo, po të të këtë ven, isha las të ka ven 10 me yllë në kërë. Po, isha ishte të kjërë mërë burë. Artime ishte? Është, jo, ishte të regim kërë, kam stuar. E mi. Po, Gjefri, po, ja kështë do thonë fëmijët nesër, ata që ishën atë në kongresë, unë kam qënë në kongresë me shokun Edi Rama. Isha ullu në i kashtë. Ajo është tjetër. Që aty më filloj kruë. Mondi. Qërë dhe të Mondi, po t'japë një shansë, një mundësi. O do ma pushosh nga puna këtë manjanin, ku punon kë? Êshtë pa punu i litë. Pa punësht, mirë do ma punësosh. Punësosh e po. Ma punësosh. Guzon a i të flasi për Partinë Socialiste. Manjani unë ty të pështyjnë në surat. Të. E ka shakë keqë Partinë Socialiste. Tër, manjani. Dëgjoj që ka do me do, unë pa i dëgjoj me në veri. U, e pas ka këshu. Ironia e manjani. Tash është ironi. Kongresi i PS-s, ka shte koj që u bë kjo punë. Ore, Mondi! Êshtë bereqet. Po si më dhe... Se ka shte koj që i bereqet është? Êshtë... Zim... Më falë që nuk e kuptoj. Vjen arin, pjekurin gruri, po, ka pjesën e kashtës, po, dhe si për ka koqet. Gruri, ka vëtë. Pasaj betë periuda e korjes dhe shirjes, po, që koqet ndajnë më vete dhe kashtëta më vete. Në këtë kuptime ka... E, qëfar bëra unë, more, Gjefri? Po, qëfar do kesh bërë, më aman, më bërë. Dërgova linditën. Për qarë? Për të pjotur qytetarët. Po, lindita... Nuk e thot do të tamam, thot kalza gruri. Ma për këtë e lime, lindita. Kalza gruri. Êshtë në abite. Edhe e bëri këshu dhe, ata bën kongres në kasht, si ishë më mi, në kasht apo në këmbë? A, në kasht apo në këmbë? Apo në kalza? Ajde, lindita. E me lindita mos i nga tronjë njërë.
Delegatët e Partisë Socialiste zgjodhën që të ulën në shesh mbi kasht, por a ishte kjo një zgjedhje e duhur? Aq poshtë në kasht do të ishte më mirë në këmbë apo në kasht? Kjo është pyetja sot. Vëllai, më mirë mbi kasht, ditë në me kasht e në rrit, me rrogozi, si se nga me rrogozi. Se u zgjodh kashta, çfarë simboli ka? Me har bar pra. Po të unë me dojtë, gjoja me që bujësia ka, si mështete për bujësin, no, shpa. Nuk kanë bujqet me blikë kërrigët. Nuk kanë bujqet me blikë kërrigët. Ne, ata i rahat, për vetën e vetë. Kusë popë. Kur s'pas kanë lekë për të kërrigë, si rahat? Gjuna. Po i kanë lekë, i kanë shpërdar lekët. I kanë shpërdar për jashtetit, vilet e lekët ata. Ose i kanë mjë thesë në përbankët. Në Edi Rama është një aktor. Edhe lo si dojt, ndash me njerëzit që ka rreth vetes edhe me këtë popull, domethënë. Po është më mirë të ulesh mbi kasht apo më mirë të qëndronin këmbë tani se edhe mbi kasht është pak e sikletshme, mendoj. Ja, të ulesh në koltuk si çunën gjithmonë, ashtu atë meritojnë ato. Koltukun e kanë, janë për sheik. Të paktën na e lan kashtën. Po, vë, kashtën para i gomorisë. Pse e kanë bërë këtë zgjedhje, si mendon? Gjasme janë të thjeshtë. Gjasme. Gjasme janë të thjeshtë. Ata jetojnë në mënyrë më luksose. Çfarë simbolike ka kashta tani se edhe të ulesh mbi kasht është pak e sikletshme, mendoj unë. Kashta tregon fshatarsinë, që jemi njësoj si fshatarë dhe neve. Gjumë popull. Ajo është kohë e nverit. Po tani ku dolen, koltuk dolen tërkon ball, në kasht e duhet ulen. Po më mirë në kasht apo në këmbë tani, se edhe kashta nuk është shumë rehatshme besoj. Po kjo është relative, si është absolute. O atje pse atje pse këtu. Edhe po drejni këmbë do thojë ti apo unë apo ti. Pse në këmbë? S'kan karike këta? Kura që në kararën e më dhe, shpën dalë, reha. Po që simbolike ka kashta tani? Po që ka një simbolik, ma se me këpër një panajirëm duke të dhe kure parë, me këta të ardhën a fshati, jam për shtatu. Jam për pjeshtë. Jam për të gjojë, jam për sigur janë gjume popullin. Motra dhe vlezër, është koha të flasim sa më pak dhe të punojmë sa më shumë. Dua të marë tenderin e banjove publike në Tiranë, sepse është kova tashi dhe bëra shurën te ura aty afër rrugës të Elbasanit. Do më thënë, nuk isha lekt breja një kafe, një jam artist. Kam bërshërbimi 24 orë, kam i shërbej 21 vjetë ushtris ton shqiptare. Jam gati t'jap jetën për motrën ton, shive sa e bugur që është. Për motrën ton, shive tjetra. Shive edhe ju jeni shumë e bugur. Jam gati t'a epi jetën. Motër, ta fal jetën, sepse kam jetuar 58 vjetë, bol kam jetuar. Ka mundësi, mund t'irem nga 20 kaci dhe filmoje vdekjen time. Por vetëm ti t'jetosh e lirë, ti t'jetosh, mos t'jetosh me përdhënusa, mos t'jetosh me pederasta, mos t'jetosh me mashtrusa, mos t'jetosh me rrugash në parlamentin shqiptarë. Menja është, kryesorja, të ullu ku dush, ka 30 vjetë, për shumë në mirën e, ka gjitha, jo, asë një. Kuj thot tjetë gjithë, dhe vëjmë drogë, dhe thot njerëzit për vite për drogë për ditë. Mjera i që rikë tu, pra në ikin njerëzit, kokat ikin, se e shef që krypë, nuk, se të pretë kokën, për t'i darë shkundat e diramë dhe sali berisë, për të shdukë, ka fa një dheut, pra. Gjithë që kënë dalë, kunda i ka heqë, i ka heqë, edhe i, e vunë i lunë, unë të vunë, unë të heqë prapi, tha. Unë të vunë, unë të heqë prapi, unë atë ishtë. 80 vjeç ka ikë menë, që ka bra mes bulevarde, ka krimin më të bëhe, i ka bëhë, a i bi gjithë thë që ka bëhë. Shkoni ke gjiri largët i herë, e shim një e qa bëhet atje. I lirë meta, erdi me valizje druni. Me valizje druni 90, me valizje druni, që mjëtë me qësë ka jashtë. Mirë, bi e shpuntor. E? Shpuntor. E shpuntor. Kusë e shpuntor? Me punë arritë, qdo gjë? I lirë meta, me punë arritje. Me pështi që mra, iku eliminoja dhe drita në priftin. Për kujtë u vranë 4 vete bulevardë? Për i lirë me të u vranë? Po këto që vegetarë kemi ne, pra ne s'bëjmë hajnë. Pra ndaj i votojmë ne? Ne s'kemi për ta. Ne i votojmë këto? Ne i votojmë, pa jo është ka bimë me i mëthë. Ajo është një do rrinë krye, po një do rritë është. Pra rria i që votojmë neve? Po rria i që votojmë ne, që asë shkutohet e punë. Po këtë pak të është maj mirë sa të tjerët. Këtë është maj mirë gjithë qive. U lodhe me Lindita, u lodhe. Ha? Po sa mira i që do jep të jetën për Linditën? Në kolonë. Në kolonë. Lordes. Lordes. Hajde, mundi futi publisht. Zonja Ermonela Felaj, ju
keni krijuar një incident të rënd. Politik. Çfarë gaf që bëri ajo? Dje, duke i prerë fjalën gigantit të Rodit. Kullës di papel, kullës e i fel. Çfarë që bëre? A? Çfarë që bëre? Ti presësh fjalën doktor profesor Sali Berishës, është krim. Njërë që ikën lindit ati opti, e? Gabim shumë. Aleta. Kërkoj në emër të Fejkofit, të dalësh dhe të kërkosh falje publike, dhe, e të thuash që nuk e bëjmë ma. Gjdo shqiptar shef këtu një grup shushunjas, të cilët janë vërsunur mbi xhepat e tyre me çmimet e energjisë, me çmimet e ushqimeve, me çmimet e transportit, me gjitha çmimet, dhe po thithin gjakun. Zoti Berisha, kjo nuk është procedurë, kështu që ndërpresim fjalën. Kjo është procedurë. Kjo është procedurë, zonjë. Kush jeni, çfarë jeni? Ju të rish vëmendjen për gjuhën e papërshtatshme që përdorni ndaj drejtuesës së seancës. Ju të rish vëmendjen, zoti Noka. Dakord, ju të rish vëmendjen, zini vend dhe mos krijoni rrëmuj në sallë. Uluni, fjalën e ka kolega Kripsa. Fjalën e ka kolega Kripsa. Ka mundësi të ulesh? Ka mundësi të ulesh? Ka mundësi të ulesh? Është ndarë koha. Ka mundësi të ulesh? O muli, o muli. Muli lere, më lere. Muli lere se i folim ne. Muli tani, i folim ne, do flasësht dhe ti. Lere, muli lere. Re, i thash unë. Edhe për këtë zonja Felaj të treqim vëmendjen. Ti i nato se nxe e mulin. Nuk nxe e mulin. Qaj dhe pse i bën me nerva njerëzit? Qa do më thonë këj mua betë? Jebe e kohë të flasim. Të flasim, pëse tjerë që thonë. A marrë men, sa e linde i liri doktorin në plikë? Pa zbët. Falimit, për ti qket, ti kushet. Dhe një të nëzeur, enke lejdi. Kushmo? Kur a një të rënën që kur të katakuar atë, sigur. Një të mbledhur mirë urgjente grupi parlamentar. E ja ka përplasur. Porë. E ja ka përplasur Sali Berishës. Kjo? O, oh, Gjefri, ti dyshon ato që the mund. Në keleti. E keleti vetë. Se të duke të nëndja. Ja, vërdera. Kryetari i grupit parlamentar Gelejt Alibejaj, kur thirrën mbledhjen, nuk lajmëroi 5 deputetët që janë përjashtuar nga Partia Demokratike, duke filluar nga Sali Berisha, pasi Gelejt Alibejaj i qëndron vendimit të 9 shtatorit se për shkak të shpalljes non grata. Berisha nuk duhet të marrë pjesë në mbledhjet e grupit parlamentar, nuk mund të jetë antar i PD-s. Oh, nuk do, po. Është me vendimin e 9 shtatorit që përjashtoi Luli, por se ti mendon sikur ashtu po hija e ti flet, e ka pas hija të rënd Luli në PD. Edhe muret flasin dhe fjala realit. Edhe muret flasin ai për shumë, po e mori Sali Berisha apo dën tamam tamam. Do të ndryshojë edhe ngjyrën e mureve. Do të heqë dhe suvan ose ka gdhëndur brenda zërin dhe shpirtin e tij. Tash ky si lajmërovi apo këta zdeshën? Nuk i lajmërovi ky, se ta pesë janë përjashtuar nga PD-ja. Oh, pesta deputetët. Entel. Mama, le tani, mama, mos i fol këta. Ju ka, e, po ka një linë vetën, edhe ju hodh ai doktori. Pse? Po ju hodh. Gazmoj, shkoj, shkoj. Po s'është shumë gazmoj, çdonte edhe. Edhe i tha jep dorëheqjen. Ja. Dëgjoj. Sali Berisha i ka grupuar Engelejt Alibejaj të largohet nga detyra e kryetarit të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, duke theksuar se Alibejaj nuk kishte tagër ligjor të ankimonte vendimin e gjykatës. E kupton, ja ka kërkuar Berisha këtë. I tha dhe Muli dhe këta, ti nuk ja i që na përfaqëson ne, një të nxehur e ke lejdi aty. Prapo. Pse nuk ka të drejtë njeriu të nxehë dy herë, tre herë. Unë nxeh dhe i tha, unë jam këtu tha, sepse ti e pushtove këtë Seli. Sepse kur të dali vendimi i gjykatës së apelit, ai ishi formës prerë, atë do zbatoj. Kurse ti sa u tha nga gjykata nivelit parë, ti më një herë vajte uzurpove erdhe për të pushtuar. Pse nuk priti vendimin e apelit këtu dhe për të hequr ato? Berisha, jo më këto të blinda. Doktori do të presi. Ja, ja, doktori. A, doktori duhet të presë. Doktori do të priste. Po su durua e tha se fitova dhe kaq. Edhe i tha i që pushtove Selin pa pritur apelin. Vendimi do të shbëhet. E kuptove tani gjithë të çfarë po ndodh apo jo? E përzuri ky prapë. Por për mendimin tim
Në qofë se ke muhabet me këta Alibejn, thua që gabon. Unë... Në qofë se ke muhabet... Jo, jo... Mondi ti ke muhabet me këta Alibejn. Do i thua shë më tha groni triqu, sa ashtu është muhabeti. Përfundimisht të Gjetri, bërë nga gjithë këtyre zhvillimeve, në konceptin tëndë, në këndështrimin tëndë, si të duket ti opozita? Si jo? Opozita. Si është me forcë e kurë? Opozita me forcë e kurë? Nga se, ata po hanë kokën njërë me tjetërin. Shë një duke... Ha? Lema duke kur smerë vesh fare, unë e di si fletë në njërë, bëja. Po pse më forcë ti, si qeshë opozita që? Do të analizosh të mamë? Të mamë. Ore do të keshë në të mamë në kockë. Të vetë ndjeri në opozitarë dhe bërnda opozitës. Po. Ja, dëgjoj e yllin atë, jetë atë dëgjosh ti. Opozita ishte kaste koqe. Tani, do të bëjmë diferencë. Yllin Manjani tha për Parti Socialiste kaste koqe. Ky? Yllin Rakipi tha janë dy yje. Mësaro janë të dy ylla. Ylla Manjani me Yllin Rakipi. Po. Ky tha opozita kaste koqe. Po. Pra i bje që politika shqiptare është kasht e koqe. Qa kupton ti me këtë kasht e koqe tani që godasit të dyja? E po, kur s'kupton dhe këte o agron laka, unë nuk dishte. Ha, se në adhjeve, ha, ha. Kasht e koqe do më thëmë bolek, o gron. Qa thua? Do kemi bolek. Ja që të dyja kasht e koqe është bolek? Bolek. Nuk kemi nevoj për, s'kemi kriz grunis, do kemi kriz grunis. Po që është kjo më do jetë plot me koqe mushur. Po qarë thua? Po se tani që ti vë ka pakun këti mua beti, i ke qef qënd? Qënd, i ke qef? Mos të lëndë zoti pa qenë. Ha, baba, në e Gjetri. Dofton edhe në njerë këtu në studio në i qenë. Kemi nga këta këtu të vizioni, do në Bosko, plot. Qënd, ti marim këtu. Si ka jo bijuja? Bijuja. Bijuja, ta kë një rri bijuja, i di i kosë. Se kështëftuar dhe Rudina. Që ishtu? Qenë, në emision. Lajfi, ose na bëj gjë lajfi aty mo. Ja në syr i keq. Mos. Jo. Jo. Të jemi të sinqertë, lajfia nuk është e para që e bëri, se sa po hym këtu. E bëri whisky. Të tjerë po do t'i pastrojmë urgjent. Whisky. Ja po kemi kohën tjetër të studios. Na e bën me shëndet këtu, sa po hym para se të filloni programin. E kishim ja një fillim këtu. Okej. Mund ta marrë një plan larg për të kuptuar që studia sot u bë. Një lëmsh i vërtet. Pa është bere qepë. Si, ju një lëmsh i vërtet. Lëmsh me është. Nuk qëtë. Ti shumë tre loje. Pa, mut i vërtet, ha? Tre loje. Pa është bere qepë, moj Rudina. Biju, nuk do vish. Ose do të regosh që sa ke dalë jashtë andeja. Bravo, ta ke ishte freskë. Në me Gjefri, për të mbërëmje, përvesh se një busqeshe dhe urimit për një natë të mirë, shifemi nesër. Nesër, pa nesër e mërkurë. Në rëpapshim.